Festivali 48 orësh i filmit me metrazh të shkurtër tashmë i kthyer në një traditë për të gjithë kineastët e rinj shqiptar, të cilët duan të sfidojnë veten me një eksperiencë të paharrueshme. Me një dekadë mbi supe, ky organizim kulturor synon promovimin e grupeve filmike shqiptare, duke i motivuar dhe duke shpalosur talentin dhe aftësinë. Ky kompeticion zhvillohet me disa faza, ku më e rëndësishmja është ajo e zbulimit të detajeve që produksioni filmik duhet të përmbajë. Këtë vit kushtet ishin një karakter me emrin Ilir ose Elira Basha që duhet të ishte polic. Një dezinfektant duar që shfaqej në cilin do moment të filmit dhe batuta mendon se do t'ja dalim? Mendon se do t'ja dalim? Ideja, xhirimi, post-produksioni dhe dorëzimi i produktit final të gjitha duhet të kryeshin brenda 48 orëve, mes datave 26 deri më 28 nëntor. 14 grupe ishin pjesëmarrëse në këtë vit të 48 orëshit, filmat e të cilëve u shfaqën ditën e martë më datë 7 dhjetor në skenën e sapo inauguruar të Teatrit të Operës dhe Baletit. Një aktivitet që mban firmën e Roberta Liajt, i cili ndau çmimet së bashku me Ajola Xoxhën dhe producentin e njohur Edrin Koleka. Çmimi i karrierës ju dha Sajmir Kumbaros, regjisorit legjendar shqiptar, i cili ishte njëkohësisht dhe pjesë e jurisë së këtij festivali. U fituan 11 trofe dhe 3 çmime të para. Fituesit ishin Blueberry Production me produksionin e tyre Once Upon a Time in Albania. Nga asnjë tradhtar apo grup armiqësor që t'i shkutoj syrit vetes. Të pasuar nga A Normal Me me Carling. Dhe MBN Pictures me Ilir. Për një kohë shumë gjatë nuk jetoj në Tinot. Pasi ai është një shëndim, dikur në burgun e Muzinës. Vendi i parë do të përfaqësojë Shqipërinë në festivalin ndërkombëtar Filmapalooza 2022. Më të mirën, e nis me ty që me erdhi me një mërzit të mbartur nga trafiku i Tiranës, sa hermal kur dizen kamera në bëhem tjetër njëri, mora të që doje. Po, për vitin e parë, hera parë që bëshim pjesë 48 orëshit, kemi marrë besoj se më tepër se ato që mendonim. Sepse ishte një eksperiencë shumë interesante, dhe përveç gjithë argëtimit dhe punë atë produktit final shumë të bukur që nxorën, faktën që ne jemi shumë krenar, u vlerësuam me vendin e dytë, u vlerësuam dhe me 2 çmime të tjera, që kështu mendoj që kemi marrë mjaftueshëm nga ky 48 orësh. 3? Të lutem se na shpëtoj edhe një herë, Martha, duhet jemi të qartë me publikun, kemi fituar 3 me këtë që sapo bëre. Pra, vendin e dytë dhe 2 çmime të tjera. Është në rregull, tani të lutem mos krijo debat kot artificial në program, mund të mos kishit marrë asgjë. Vlen edhe këtu rëndësi ka pjesëmarrja apo do duhet të jemi me ego për të thënë që we are the winner? Më trego pak procesin deri për të marrë çmimin. Jo, absolutisht që vlen. Vlen sepse është eksperiencë vetë. Ti në 48 orë duhet ngresh një skenar mbi disa pika kyçe që të diktohen nga produksioni. Duhet të xhirosh, duhet montosh, edhe cikli më i lodhshëm për montazhin është renderi. Duhet të lësh një 6 orësh kohë që dalë ai produkti. Dhe të lutemi të mos na ikin dhe dritat, për shembull, në rastin mirë dhe të keq në Shqipërinë tonë me problematika. Tobias, pritshmëria jote ishte to be the winner, të jesh fituesi? Atëherë, tregojmë sinqert, që në ngjizje të kësaj, po themi, historie, ishim të idesë që do të bënim diçka që ta superonte, po themi, nivelin e punëve të mëparshme të grupit Blueberry, sepse Blueberry s'ka fituar dhe më parë. Dhe në këtë pikë ishim koshient që nëse kemi bërë diçka të mirë deri tani, atëherë do të bëjmë diçka dhe më të mirë. Dhe ishte më tepër, po themi, një bast i vënë me veten, për të qenë edhe kësaj radhe, po themi, triumfues në këtë kompeticion. Për mua personalisht ishte era e parë që marr pjesë në këtë film, në këtë kompeticion, si skenarist, bas skenarist edhe performues, pra aktor në një nga personazhet mjaft të këndshëm brenda filmit, një rol i shkurtër, por mjaft decisiv për të gjithë ngjarjen. Tani, kinastët e mëdhenj, por edhe ata që janë në rrugtim, thonë Ermal, sa kohë duam ta mendojmë, castin, këto marrin montazh, kamerë, ndërkohë keni vetëm 48 orë, dhe kjo është e bukur dhe besoj presioni më dramatik i këtij kompeticioni. Si zgjidhen këto pikpyetje apo shkojmë me paramendime në kuptimin e timit të skuadrës? Përveç temës, më korrigjoni, vendoset në një short rastësor apo? Atëherë sigurisht ka një short për në këtë pikë, gjatë momenti që hidhet shorti, ti ke mundësinë të zgjedhësh zhanrin, i cilin para pëlqen, nga goglat të cilat zgjedh me dorën tënde,
Dhe më pas ti do të kesh edhe një listë me, po themi, emra dhe objekte që duhet bëhen pjesë e filmit. Në këtë mënyrë provohet edhe fakti që filmi yt është realizuar në këto 48 orë. E rëndësishme mendoj në të gjitha rastet është që grupi punës të jetë mjaft funksional, pra të gjithë të kuptojnë mirë rolin e tyre, se cili duhet bëj punën e tij sa më mirë dhe një punë në grup, një punë në ensemble nxjerr gjithnjë një produkt mirë. Dhe ky është rasti i Blueberries, pra është po themi magjia e bashkëpunimit me gjithë po themi anëtarëve të grupit, skenaristit, regjizorit, po themi DOP-s, ndriçimit, soundit. Shqipen që vlen për të gjithë skuadrat garuse. Ne kemi shumë kohë që punojmë bashkë, domethënë shumica nga ne jemi shkolluar bashkë, pjesa më e madhe jemi miq prej vitesh dhe kemi krijuar të tipit anormally ka dalë pjesë e miqësive, kafeve, netëve të vona në zyrë dhe nuk është se ishte një habish më e madhe një deadline 48 orë, kemi bërë goxha projekte në aq pak kohë. Paralelisht atë ditë kemi pas një projekt tjetër. Po, në dorë. Kanë qenë një pjesë e grupit po punonte për filmin, po xhironin në zyrë dhe ato dalin disa pjesë tek Carling që janë duke punuar në zyrë, ishin duke punuar. Pra ishte secili në sapën e vet, sepse deadline-et janë gjithmonë shumë shkurtra në industrinë kreative, sidomos në produksion, siç është dizajni dhe marketingu dhe filmat. Janë detaje këto që në fund sjellin imazhin edhe realizimin fantastik. Aktorët e rinj, kasti i rinj, yjet e reja të kinemasit dhe teatrit, ka një presion në krahasimin mes brezave, mos se këta janë të rinj. Dhe në këtë rast, ndihmon këto festivale që tregoni që edhe po ashtu ju vleni edhe. Këto festivale, patjetër, sigurisht, këto festivale janë mundësi e art. Kam një perceptim, jemi ne pa janë ata, ose se këta janë të rinj çdo bëjnë. Kjo është në të gjitha, po themi, mediumet e artit në Shqipëri, nuk ndodh vetëm në film, ndodh në letërsi, haptazi, madje edhe me egër ndoshta se në kinematografi, ndodh në artet pamore. Pra, të gjitha artet elitare në Shqipëri shihen ende si një luftë mes brezave. E ke vuajtur ndonjëherë në rrugtimin tënd këtë presionin për të bërë ndasim mes brezave? Po sigurisht, sepse për pos faktit, unë në jetën time po themi jam shkrimtar dhe ky është profesioni im. Edhe më kanë ndodhur që të ndesh me paragjykime të ndryshme lidhur me, po themi, aftësinë apo potencialin që kanë të rinj për të sjellë ndryshim në artin e vendit. Dhe kjo ka ndodhur rëndom, por në rastin e 48 orëshit është mundësia, po themi, ideale për të rinj që kanë talent që të shpalosin, po themi, aftësitë e tyre në të gjitha, po themi, fushat, siç është skenari, drejtimi regjizorial etj. Kështu që mendoj është një mundësi artë dhe kam kuptuar madje dhe nga organizimi si vjetshëm që aty bëhet një punë vërtet serioze dhe njerëzit vlerësohen për ato që kanë bërë dhe kjo është mjaft e rëndësishme. Pra, mbi të gjitha mbizotron meritokracia. Dhe ky është një element mjaft i rëndësishëm që e bëri dhe filmin ton Once Upon a Time in Albania me një temë që lidhet, po themi, denoncon, po themi, krimet edhe propagandën e regjimit komunist. Po, ky film i parë, kjo histori e parë me këndvështrimin e... Ja, po shojmë edhe posterin, e pasere kemi edhe... Me këndvështrimin e ditëve tona. Kishe diçka për të thënë? Jo, për pjesën e brezave ka një situatë kontroverse, sepse brezat... Ka mërzit ndonjëherë ky diskutimi? Jo, bëhet shumë shpesh. Edhe bëhet su televizive, bëhet në kafe, bëhet kudo. Brezat e më parëshëm kanë ndërtuar disa baza mbi të cilat ne po hecim. Tani dakord, kanë bërë të mirë, kanë bërë dhe gabimet e tyre. Lufta brezave do ekzistojë gjithë kohës, sepse është shumë e vështirë të lëshosh profesionin dhe të lëshosh terrenin, ndërkohë që ti ke punuar vite dhe vite dhe vite. Unë e kuptoj ambicien e të rinjve, dhe sepse jam i ri vetë dhe patjetër që unë kam ambicje të bëj emrin tim, por është proces. Domethënë, në një moment të caktuar do vi dhe koha jonë dhe ne pastaj do jemi ata që do diskutohet po në një studio televizive që nuk po i lirojmë krahun të rinjve. Po për shembull për Glenin, aktori kryesor i Carling dhe gjithashtu skenaristi, po është dhe shumë simpatik për më tepër. Për Gleni nuk ka mbaruar aktrim. Gleni nuk ka një shkollim formal për këtë fushë, është talent i lindur. Dhe ka marrë shumë shpesh komplimente pozitive dhe fjalë shumë të mira për aktrimin e tij sepse është natyral komplet. Dhe i det i burojnë në momente shumë rastësore dhe është e bukur se si... Se tani hape një tjetër temë që po ashtu merr debat të madh që të bën akademia një aktor të mirë apo mund të bëj dhe rastësia një aktor të mirë apo një superstar të kinemas? Më shumë do thosha dashuria për kinema. Mire, okej, e përfundojmë emisionin këtu. Faleminderit, ishte gjitha për sot, në fakt kjo... Po nuk e deshe, nuk e thyen dot atë murin ose atë sfidën e madhe, nuk e çan dot atë tavani që vjen mbas njëri tjetrit, domethënë janë tavane rresht. Dhe prandaj kthem te brezit dhe them prap, brezat e shkuar kanë lënë një trashëgimi. Një trashëgimi që të paktën nga ana kinematografike, para 60-70 vitesh dhe deri para 20-30 vitesh dhe korat e fundit, ka
filma që janë perl në çdo lloj aspekti të mundshëm, domethënë nga ana regjizoriale, nga ana e skenarit, normalisht që ka dhe indicie, sidomos periudha komuniste ka pasur dhe indicie të detyruara ose të obliguara që redaktonin etj etj. Por në thelbin e gjës unë jam atë parimin, rrota është shpikur. Neve nuk do të shpikim rrotën. Hajde ta përdorim dhe ta evolojmë. Tani ju jeni tek filmi me metrazh të shkurtër, pasi ka përfunduar festivali, ka të drejta transmetimi në kanalet tuaja, në faqet tuaja, si shkon fati i filmave, apo? Atëherë për filmin, po themi fituesit ndoshta shkojnë në gara të tjera, okej. Filmi fitues, në këtë rast vendi i parë, ka mundësinë që të shkojë tek një konkurrim ndërkombëtar i filmave të 40 tetorshit, po. Edhe aty do të konkurrojë me filma të tjerë. Pasi përfundon ky proces dhe ndoshta nëse filmi shkon dhe më tej, ka mundësi që të bëhet pjesë e kompeticione më të mëdha në botë. Por për filmat e tjerë, normalisht mund të shkojnë në tjera, po themi, kompeticione, festivale, dhe me kalimin e kohës edhe kryesit mund t'i ngarkojnë këto prodhime dhe në Vimeo apo YouTube, platforma streaming, që mund të shihen nga publiku i gjerë. Domethënë parimisht është bllokuar deri në mars. Po, Orexi ka qenë gati. Ai konfirmoj, po. Po, Orexi ka qenë gati, sepse përpara Carling është bërë një produksion rreth 8. Jo shtohet Orexi për një film tashti me metrazh të gjatë për shembull. Po, patjetër, po për këtë ja do të thoja, përpara Carling janë bërë rreth 8 produksione, 8 produksione me metrazh të shkurtëra. Dhe Carling ishte pjesë e tetorshit, Xhava punohet për një sezon tjetër për Placebon e pjesa e Normal Me. Pra, Orexi që thonë aty, sepse është më shumë pjesë ambicia dhe normalisht për mbushje profesionale dhe personale gjithashtu. Prandaj them që Orexi do vazhdojë dhe synojmë gjithmonë të bëjmë produksione më të mira dhe projekte më të mëdha patjetër. Ju keni punuar, jeni takuar, rastisur bashkë, kur flas jo vetëm për ju të tre, por edhe pjesa tjetër e garuzëve, njiheni, keni njohje personale, ju ka bashkuar akademia, ndoshta Tirana, ndoshta evente të caktuara, ka një luftë underground, dua të kuptoj pak klimën. Në festivalet e këngës bëhet nami, në festivalet e filmit çfarë bëhet? Atëherë, festivalet e filmit janë disi deri diku. Ka një lobi nga merr ai se merr ai e nuk mendoj që ka lobi me dhash të mëdha në film, sepse filmi në dallim, po themi nga muzika apo të tjera arte, është më evidente puna që është kryer për filmin. Pra, si vjen historia, ka shumë faktorë që bëjnë pjesë për të ndërtuar, po themi një film të mirë, një vepër filmike të mirë. Dhe mendoj që luftë ka gjithnjë, nuk është se kjo është e pashmangshme, por në film ndoshta ajo dhe ai sepse thash është më evidente. Dhe në fakt ne kemi menduar gjatë këtë gjë, edhe pas përfundimit dhe fitores me Once Upon a Time in Albania, kemi menduar që të hedhim hapin e radhës për të bërë një projekt të madh filmik në vend që do të sjellin ndryshim, po themi dhe në kineman ton. Do të kemi një qasje krejt të re, do të jetë një aventurë filmike mjaft interesante. Jeni fan sa të filmave që bëhen në Shqipëri? Keni parë ndihni, si keni parë në optikën tuaj? Mund të flasit Xhulio se është absolutisht kritik për këtë pjesën. Prandaj u ktheva edhe te periudha domethënë. Ka topin me shumë stil Aldo. Xhulio folti tani, jam Aldo Ermaltha, po folti tani Xhulio. Prandaj u ktheva domethënë te filmat e dikurshëm, domethënë që absolutisht që kinematografia shqiptare ka momenten tepër të arta, do të thosh. Ka filma që po bëjnë boom, të Mamaqit, të Trilonit, një sër artistëve të tjerë të rinj ose jo, që janë diskutuar edhe për komerç, filma komerç, gjenden terma që ndoshta justifikojnë punën e njërit apo të tjetrit, por na bëjnë mirë, mbushen kinemat, a du të jemi kaq me lu për të parë edhe gjërat që nuk duhen, apo kemi gjëra të mira? Absolutisht, komerç është pjesë edhe kinematografisë suaj. Domethënë, filmat amerikanë po vet ka filma që janë underground, filma që janë domethënë kryesisht janë autor që janë kryesisht për festivale, domethënë që janë garues festivalesh, ka dhe komerç që është për masën, është domethënë ka rasti që quhet ai që është, më thonë, trash TV, po ashtu domethënë janë të gjitha zhanret, nuk mund t'i dallosh në thelbin e gjës. Aldo, trash TV çfarë thot për ty? Çfarë thot për mua trash TV? Trash TV. Bëhet trash TV në Shqipëri, ka filma që i fut tek trashi? Urdhëro. Po flasim për të njëjtin vend ku jetojmë apo jo? Po. Okej, trash TV në Shqipëri është masive, është të sidomos vitet e fundit ka marrë hove dhe shohim tresherekun e kohës sherr në televizion dhe është gjithë shumë normalit tashmë. Kinemaja është po ashtu, prodhimet të bërë nga Kinemaja? Shiko, se është shumë e përgjithshme të thuash prodhimet nga Kinemaja, ka filma që janë trash. Po janë trash duhet të thuaj një film trash që ke parë në Shqipëri. Unë nuk kam ndërmend të prononcojmë për mediat për këtë temë. Mos të kontaktoj me menaxherin të lutem ta japi një Ermal, mendoj ideja është kjo. Ka filma trash në Shqipëri? Patjetër, sigurisht. Ma thuaj një? Po, për shembull, filmat që bën Drilon Hoxha, janë filma trash. Më thënë,
Do të thënë, shiko, unë e shoh në këtë prizëm. Ka filma argëtues. Kemi debat, edhe për të mos mërzitur njerëzit nga ana tjetër. Në botën tënde çfarë është një film trash? Po them një film trash në botën time është një film i cili synon, po themi të kënaqë, po themi masën e gjerë të njerëzve, duke ofruar, po themi skena të realizuara me qëllime të caktuara, të paramenduara, për të argëtuar publikun me një cektësi, po themi intelektuali. Kjo është e gjitha. Por gjithashtu mendoj edhe në anën tjetër që problemi i madh në Shqipëri është ky që bëhen filma argëtues, le t'i quajmë po themi trash, dhe ka po themi një mungesë apo një kanal të ngushtë komunikimi të filmave artistik që bëhen nga regjisorët tu dhe nuk kanë aksesin dhe mundësinë që të shkojnë tek shikuesi i gjerë. Dhe njerëzit mendojnë që në këtë vend bëhen vetëm filma, po themi filma popullor. Por ka dhe artistë që punojnë me filmat mirë. Që thot Tobias merr 1 milion klikime dhe Joti mezi ka marrë 100 views, cili ja bëjmë këtij muhabeti? Po është normale, pastaj do bëjmë çik marketing më të mirë, strategji të reja, niche marketing. Po është normale që filmi trash të marrë gjithmonë më shumë klikime, është fenomen që ndodh në mbar botën dhe nuk është as për të shqetësuar se si do ndihesh ti nëse do thoja që ti bën prodhime trash? Ma argumento, nuk të është relative dhe gjykimi treshit, po treshi ka ca korniza që po i thoshte edhe Tobias i Shpar që kuptohet, do të thënë ti skenarin e kupton. Nxit shisat bazë njeriu, domethënë emocionet bazë. Ne shoh në këtë prizëm, nuk ka nevojë ta hedhësh në kosh. Pasi fundi ai është, po themi, është puna e shumë njerëzve, organizimi i shumë njerëzve, mundi i tyre, para të hedhura. Këto filma duhet jenë sepse në fund ditës janë argëtim, po themi edhe bëhet dhe televizion trash në Shqipëri, nuk është çudi. Edhe televizion bëhet vetëm trash. Sigurisht, edhe kjo për çfarë bëhet? Për të argëtuar, për të tërhequr publikun. Po njëkohësisht siç thashë më herët, kanali komunikimi, mënyra se si promovohet dhe mbrin filmi artistik tek popullata e gjerë është shumë e cunguar dhe kjo e bën të mendojnë shumicën që në këtë vend nuk bëhen fare filma. Mund të ketë filma, po ata janë gjithnjë në hije dhe këtu prodhojnë filma për të shkuar në kompeticione dhe për të shpresuar që diku do ndizet një llampë atje në këto producentët e huaj dhe do të rreqin vëmendjen në Shqipëri. Prandaj them që followers tek ju, sa followers ke ti Tobias, sa ke ti, sa kam unë në kinema, ka nisur kjo betejë? Ndiqem unë më shumë jam i suksesshëm apo jeni pak më të shkëputur nga betejë e followers? Varet nga tipologjia e individit. Domethënë, unë personalisht jam më intim. Ky krahasimi unë kam aqë keni kaq, ti je më i mirë, aktor më i mirë, regjisor më i mirë, skenarist më i mirë në bazë të followers. Nuk e diskutim shumë. Po nuk mendoj që më fal, nuk mendoj që në rastin e regjisorëve dhe kinasëve ka të njëjtën peshë, po themi si në rastin e figurave televizive. Nëse jeni figurë televizive, është e rëndësishme që ti të kesh disa këngë nga mbrapa, në mënyrë që ti jesh, po themi, i pëlqyer, i ndjekur. Në rastin e kinasëve është puna që flet për ta. Po flas për çesi followers atë sot janë currency, ndihmoni pak. Monedhë, janë forma monedha moderne, që kështu followersat janë bërë më shumë si tip monedhe që ti të përfitosh, të kesh ta përfitime bazë, pushime, ku diun, rroba, falës e tjerë, po jo detyrimisht që sasia e ndjekësve ndikon cilësinë apo famën që ka një artist. Sot ka artistë që në vitet 2000 kanë bërë historinë, që sot kanë 10.000, 12.000 ndjekës, sepse nuk janë më pjesë e këtij trendit dhe ka njerëz që ti nuk i njeh, që realisht nuk kanë dhënë asnjë kontributi, qoftë për kineman, qoftë për televizionin, qoftë për asgjë, që kanë 120-200.000. Dhe nuk është krahasimi, nuk po masim asgjë këtu kur themi sa ndjekës ka njëri, sa ndjekës ka tjetri. Produksionin fund fare do t'rregoj historia kush do ngjiti, kush do vdesë. Mirë, ju falenderoj të treve, falenderoj shumë, Mistret mbete deri në fund të programit. Ne do të takohemi nesër në orën 16. Faleminderit Bullgarinë Albania që mëson veshën time, gjeni tek Top Tani Center dhe Ring Center. Çdo gjë ndodh në këtë program është online në ABC. Faleminderit, gjithë të mirat.